Ju faleminderit shumë që po e ndiqni këtë takim në Shkup. Është takimi i katërt i planit të rritjes së Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor. Ky takim është dashur që të mbahet në muajin mars, mirëpo u pat shtyrë për shkak të tragjedisë në Koçani të Velesit, me ç'rast unë Shfrytëzoj rastin që edhe një herë t'u shpreh ngushëllimet e sinqerta familjeve të viktimave. Me këtë rast ne kemi pasur një darkë paraprake mbrëmë, ku kemi diskutuar për planin e rritjes, por për mua është çdo herë kënaqësi që të vij në Shkup, Sidomos tash që kemi pikat e përbashkëta të kontrollit, edhe Han të Elezit Bllacë, e cila me 12 prill u funksionalizua, edhe ajo në Glloboçicë Jazhincë, e cila me 28 maj sivjet u funksionalizua. Të gjitha këto janë rezultat i marrëveshjeve të përbashkëta që i kemi bërë me qeverinë Mickoski, me datën 18 nëntor të vitit të kaluar në Prishtinë, në mbledhjen e përbashkët të dy qeverive tona. Është gjithmonë kënaqësi të vij në Shkup, në këtë vend i cili është kryeqytet i një vendi anëtar i NATO-s, por gjithashtu edhe i një vendi që bashkarisht me të gjithë shtetet e tjera të Ballkanit Perëndimor aspiron të anëtarësohet në Bashkimin Evropian. Ju faleminderit shumë dhe ju dëshiroj.